Sa zëti Recepi? Doktor Nezmedin Karimoni është... Zëtë Shtëpia? Po, është... E kini registru, është komplet me letra, kompletisht? Shumë e qartë që gjithë kjo është procedur, të jam mendon të që mund të kalonë në procedurë për 24 orë. Ju po thoni... Procedura juridike është procedurë juridike, do të... Mos ti mande. Po thoni, tekstualisht, që kryetar, është Nezmedin. Ushtrus detyre nuk është kryetar. Fani. Ushtrus detyre, sa në mahe. Ushtrus detyre, po kuptome. Ashtë i registru në ku do si ushtrus detyre? Êshtë, po, në gjitha dokumente që janë sjellë prej atë dhe që do sjellën nga Lëvizja Besa, do të nëshkruo nga ushtrus detyre. De jure, kush është kryetar, zëti Recepi, de jure, kush është kryetar Lëvizjes Besa? De jure është në Nezmedin Karimoni, ushtrus detyre Lëvizjes Besa, dhe e sa kjo procedur të kalojnë gjukatë.